du menar inte med någon oxe, oxer och candidoi no senat italian fitoi dai dei no momento in danga ita pra ishte senator i majoranza se qendra se djath italiane ajo çka më po ndjej me kërshëri besoj se dhe ju është fakti se liderët botëror që tek kongrerët e institucioneve europiane deri tek ligët më të fuqishëm po e përcjellin lajmëndarjes nga Itali me fjalët më pozitive pasi sido që tjetë, ai ka qenë një figurë e rëndësishme e politikës italiane dhe historisë qeverisës italiane pra gjatë këtyre 30 vjeçari që ai ka qenë në politikë. Kujtoj dhe një disfat vogël, pasi në 2022 ai kërkoi shumë të ishte presidenti i anshëm i Republikës, kandidoi për të qenë, por humbi dhe rifitoi presidenti aktual pra Sergio Mattarella. Pra, por një jetë mjaft e rëndësishme. Ai përdorët e përmendët mjaft në kronikë dhe fushën e sportit, është rëndësishme, ka qenë dhe një supermarrës si që ka kontribuar në dy skuadra të rëndësishme, Milani dhe Monza, pra. Karriera e tij është vërtet poliedrike dhe me sukseset pa dyshim janë pjesë rëndësishme e historisë italisë në këtë shekull të 21.